Përgjithsi, këtë rinia pëshojnë si dhe për në rrugëzi dhe me i tofa fa, jëmë të metë pashok, në në shoshni jena tre, edhe një se kemi morë sëtë, ku është përshëndesim, Rëniti është... Rëniti? Po, është vazhdën studimet master në UP, sëtë ka posë ligjerot, pësë ka mujtë me morë. O, Rëniti, përshëndetit ki përkrejt oksigenit me gjithë dy shok tu. Yes! E, tofa për i me, pritet me metë pashuk, se Rëniti e shenit ardhë me matë mirë profesionin e ti në Gjermani, dhe unë... Shka tha studion e i? Êshtë inxinjeri në dërtimtaris. Okej, konstruksion. Po, konstruksion. Okej, së shpërësi, okej. A i e shenit ardhë me matë mirë në Gjermani, dhe unë e shenit ardhë me shumë matë mirë, dikon pak ma larkë se Kosova. Pse? Komentit. Shka të ti që njerë që janë pozitat matë lorë të drejtuse, se cili sheh me afrut dikon të veti. I kanë privatizunin e farë mënyre pozitat e veta. Fola për politik, në kontin tjetër, ku thash, astriti profesore, me ndiku që vishë për ngritë dhe dijen. Unë po flasë edhe për... Që mësë po pajtu me që ata që me shku mas partijës e masa, po këptër, që ta thash une. Unë po të këptaj, po thonë për punën që edhe në politik, edhe në profesion, për të si njerës ku janë me pushtet, tentojnë me afrut dikon dhe vetën prapë në qatë pozit. Po. Të rolla e në rostët, telemia e mjekësis, për shambull, shumë vështirë është me gjithë një doktor, një profesor që të merë, edhe të kujdeset për ty si djallin tënë. Pak janë ata studenta që kanë këtë fatë. Pa, pa, pa. A zakonisht doktorat i marrin edhe i mësojnë, edhe i udhëzojnë, edhe i trajnojnë vështë fëmijët e vetë. Pa. Ka shumë doktorat mirë, nuk bon me harru me cikë, që i trajtojnë krejt studentat njësoj. Ama, ka pak ma shumë si që i kanë fëmijët e vetë. E kjo është diska që du të më reagu për shkak se tash edhe doktorat që janë diplomumi, jove studentat edhe doktorat që janë në punë, pilojnë venet e punës, po tentojnë zidhe jashtë. E që kjo është krizë për neve, se kuadrët e punës jo veç në mjekësi, po në krejt kuadrët që i kemi si popull, janë të e po vetën ma mirë në një vend të jashtëm se sa në vendin e vetë. A një student i mirë me notë të lartë, apo? Munu, në më koni mirë. Sa ki notën e satare? Ndjo shumë të mirë. Muj me posë shumë atë mirë. Okej. A di pse se përshihesh edhe... Shihesh që ki shabjëdhon t'i këti venej. E ta shkjo ikë, kjo është temë serioze. Mu është njëri ma e beshëm që unë e njo. Apo, a? Hajtë se kjo përheziton me folë për veti. A është doktor i zoti kjo? A ka me dojnë doktor i zoti? Po, menaj që në Kosovë dikush është për të njëtë, mu pagu 600 euro është more. A është i nërshëm si njëri? Shumë. A ka karakter të fort? Është i vetë mi shok i jami që me nënë mas pori për ty, tani për vetë. Që është e ke vërtetu? Shumë shpesh, për shumë gjana, sepse e le vetë nga që do me të po të mirë. E ta shikus të ndërruar edhe institucionet e shtetit tonë, dhe me marrë masa se përna ikin njerëzit. Të ikin njerëzit e mirë të jarëshu venin dhe të këqive. Edhe vishë ku ta shojmë vetin për do këtaj gare, së i ka ndodhë në përbot, vishë ku ta shojmë vetin në lëbërë pa shtetë. Pa popull, pa profesor, pa mjekë. E kemi kushtetutën e demokratike shumë, po ka pak vëlla jo me forcë, po ka pak i zhdut me intervenu institucionet e larta shtetërore. Në shku mi vetë këta njerës në përshpia, këta mi ullë, mi thonë, kalëzëm ti mu se unë jem shteti, kalëzëm ku shpet pëngon. Tak, e me remnin, shkon e thunjit si shtetë, pse ti pëngon studentet, pse ti e këshyrë vishë djallin tonë, për një këtë trajton krej studentet, e tjera, tjera, ka shumë punë për të bërë. Përbojmë hajgare, vishë kretë kalajmë jasim pashtetë. Shkruun në për libra të në përbotë. Mës të zgjasi, ma jo mës më zgjatë, po se në përme folë shumë. Edhe televizionet edhe një alarm për televizionet, shka përbojnë, shka përqesin, shka përbojnë. Në kjo është një alarm që ishtë du të shteti këtu me ndërhy. Apo? Po. E malisht. Po, du të mjë shru rrugën që të në gjembe, që vinë, shka... A folën a i qysh për atalokrej? A, të këtë. Mirë, bolë.
Ne-am avut să mă asepăm copii foarte depresionii.